Presidenti i Torinos Urbano Cairo ka prezantuar sot para mediave drejtorin e ri sportiv Gianluca Petrachi, i cili ka marrë vendin e Davide Vagnatit, i shkarkuar një ditë më parë nga detyra e tij. Një vendim që ka shpëtuar për momentin trajnerin Marco Baroni, por ka dhënë një sinjal që gjërat nuk po shkojnë mirë në klubin, të cilit në verë iu bashkuan Ardian Ismajli dhe Kristjan Asllani. Dhe pikërisht merkato e verës ka bërë nga drejtori sportiv paraardhës ka qenë pika ku Cairo është mbështetur për të marrë vendimin e tij, duke e thënë hapur një gjë të tillë dhe në konferencën e sotme për mediat. Fushata e blerjeve deri më sot nuk ka dhënë frytet që shpresonim. Kjo nuk do të thotë që këto lojtarë nuk mund të japin rezultate dhe të bëjnë ndeshje të mira. Disa prej tyre kanë kaluar dëmtime, pastaj pritet dhe më shumë, pasi ke shpenzuar për ta. Unë pres që të nxjerrin në pah potencialin që kanë dhe të na japin rezultate të mira, tha Cairo para gazetarëve. Israel, Pedersen, Asllani, Ngonge, Simeone, Nkunku, Biraghi, Ismajli dhe Anjorin janë futbollistët që Torino ka afruar gjatë merkatos së verës.